Okay, somebody is volunteering. Please do which way you think is appropriate. Unë do të trajtoj një tema konkrete me këtë që kena një gjullë më përpara në lidhje me edukimin sistematik në moshën globale. Dhe me thonë do të përqendrohem gjërat kryesore të këtij prezantimi. Edukimi sistematik në moshën globale. Atë pse pikërisht e marr këtë edukim për të sqaruar këtë për një të ardhmë që duhet ketë arsimi shqiptar në Shqipëri. Meqense kjo është një metodë e cila përdoret në botë, sidomos në universitetin në Texasit në Amerikë dhe në Egjip ka një përhapje të gjerë. Pa kurrikulat në Shqipëri, Instituti Kurrikulave alo nuk e ka fut në programet mësimore. Megjithatë, kjo është një metodë që besoj. Meqense jetojmë në një epokë të globalizmit, kur të gjithë shohim politikat globale të ekonomisë, kulturës, arkitekturës. Tjetër, studentët që janë pjesë lana por jon në një shoqëri, jetojnë në një shoqëri që po bëhet gjithnjë më shumë globale. Dhe vetë koha na dikton se ka ardhur një kohë që të bëjmë një reformë në edukimin e këtij brezi. Atëherë që ne do të ofrojmë një edukim i cili do të formojë një brez, i cili është në gjendje jo vetëm të kuptojë që punon rreth tij, por edhe të mos humbas identitetin dhe të di si të veprojë pozitivisht në sistemin e ri ndërkombëtar. Edhe një metodë e tillë rezultative është metoda sistematike në mësim-dhënien dhe mësim-nxënien. Ç'është kjo metodë? Vizioni i kësaj metodës diktohet nga globalizmi, pra politika globale që është, problemet e mjedisit, një gjë mund të ngrohje globale që është shumica si rezultat i veprimtarisë njerëzore, dhe sjellja e gabuar ndaj një organizmi, do të kuptoni megjithëse ne luftojmë kundër drogave, rini e merr ose smundje të ndryshme, megjithëse bëjmë një politikë, përsëri ato i marrë, ka kufin sjellja e gabuar në organizmin dhe fundit terrorizmi, meqense krimet e ndryshme në familje në botë, por edhe në Shqipëri kanë filluar të hapen. Dhe mendojmë se kjo është një pjesë e një edukimi linear të brezit. Atë cila është kjo strategji edukimi sistematik? Kjo strategji përmban në vete ato elementë që i mungojnë sot mësimdhënies tradicionale. Dhe ndryshimi do të fillojë pikërisht në metodën e mësimdhënies. Sa duhet përso se tjetë përmbajtja, pa përdor një metodë të suksesshme, atëherë kurrikula dështon. Atëherë, në këtë edukim sistematik, cilat janë veprimtari, cilat janë materialet mësimore që e lehtësojnë të mësuarit, çfarë burimesh duhet shfrytzuar, i ka edhe metoda më përparshme. Pa mënyra se si do të organizohen të studentët në procesin e të mësuarit, është vetë e reja e kësaj metode. Atëherë ç'është kjo metodë sistematike? Metoda sistematike është një metodë që krijon një sistem konceptesh, pak a shumë të mbyllur, një koncept që thekson atë ndërlidhjen midis koncepteve. Që i ndihmojnë kjo studentet? Që studentet jenë gjendje të koordinojnë çfarë ata kanë mësuar më parë, se flas për nivelin e lartë universitar, dhe çfarë do të studiojnë ata në një fushë për të bërë lidhjen midis këtyre koncepteve, që në arsimit ketë një vazhdimsi. Qysh në fillore, kalon në gjimnaz, edhe në universitet dhe midis degëve, e cila krijon mundësi shumë të mëdha transferimin e pikëve kredite, krijimin e një sistemi bachelor, krijimin e bazave midis koncepteve dhe vazhdimin e kualifikimit më tejshëm. Atëherë ç'është është kjo metodë? Një paraqitje skematike e kësaj metode janë çështjet. Pra vëmreja një lidhje lineare, por një koordinim nga një koncept të një koncepti, më kthi përsëri te koncept për me dhënë një zgjidhje. Mësimi i sotshëm që bazohet është paraqitja lineare. Pra ç'a kuptoni me këtë? Vënë re për një koncepti të parë te një koncepti i dytë, i tretë e kështu me radhë. Dhe me thonë të janë krejt marrja e njohurive të një pasnjëshme. Po zgjidhja cila është? Pra, vertëri një performancë sëmurt. Atëherë është kurrikula, me cilët bazohet sistematika me objektivat, metodat e mësimdhënies, vlerësimi i bazuar përfundimtar, me tendencën që i kanë sa të kurrikula, për bashkëveprim midis tyre, ala nuk arrit në nivelet e duhura. Atëherë, me cilën bazohet ky edukim? Bashkëveprimi sistematik. Të dime që të nduarit është e lidhur me trurin, dhe zhvillimi i teorisë së trurit zhvilloi teorinë e hemisferave dhe e dini të gjithë që hemisferën e majtë me hemisferën e djathtë. Dhe deri tani mësimi deri në fund në shekullin e kaluar a mbështet pikërisht te sfera njohëse, që tregon vetëm e grumbulluar dhe me ditë shumë gjëra, pa problemi që është për brezin e ri, pa i grumbullon ata, se grumbullon nëpërmjet internetit, kompjuterit, pa mi përpunuar dhe më zgjidhja është puna, që t'i bëjmë të studentat të krijojnë.
Fusha njohëse që lidhet pra 3 fushat e mësimit, fusha njohëse me kujtesën dhe njohjen e dive, fusha emocionale me ndjenjat, qëndrimet, besimet dhe fusha psikomotore zhvillimin e aftësive dhe shprehive lëvizore. Atëherë, paraqitja lineare e mësimit sot, kalimi nga një koncept të një koncept tjetër, fusha njohëse ose faktet e tyne, arrijme fushën psikomotor, aftësitë që janë shumë të domosdoshme dhe vlerat dhe qëndrimet që do të marrin ky brez ndaj ambiente, ndaj problemeve të mjedisit. Atëherë paraqesto deri në momentalisht që flitet që Allah nuk ka shbë një futja dhe në Shqipëri e këtyne zbatimit fushave, kena fushat të ndryshme, që studentit marrin njohuri, kanë shumë informim, po s'din si të reagojnë midis tyne. Dhe lidhja sistematike i bën se si të koordinojnë këto fusha. Një gjë thjesht mund të bëhet me një dorë lajnë fytyrën, 2 duar lajnë më mirë. Kështu është ndjedhje me të dy hemisferat. Gjithmonë deri tash mësimi është drejt sferës